Rikthimi i opozitës në kuvend soli debatet e ashpra me spalve. Demokratët kërkuan ndërreshjen e kryetares së kuvendit Elisa Spiropali me argumentin se ka shkelur kushtetutën duke përjashtuar 24 deputet demokrat. Por, socialistët thanë se precedenti që vendosi gjykata administrative është marje e atributeve të kuvendit. Për të futur në sallën e kuvendit këtë tejnte, demokratve nuk ju desh të kalonin përmes gardit metalik, e as të përballeshin me punonjësit e gardës. Shfuqizimi që gjykata administrative i bëri dënimit për përjashtimin nga kuvendi të 24 të zgjedhurve demokrat, i riktheu në kuvend, e ku që në nisje të seancës shënjestruan kryeparlamentaren Spiropali. Do duhet të doriqesh nga pozicioni jo, se për 30 ditë keni penguar opozitën e vendit pa ligj dhe rregullore, me urdhër të krimit organizuar të mos marrë pjesë në seancat plenare. Të ndodhur përpara një vendimi të togave të zeza, pavarësisht rezervave për vendimin, socialistët thanë se do ta zbatojnë ata. Ne nuk diskutojmë kur vendimet gjykatës. Edhe pse në rastin fjalë, kam komendën e mia sepse ajo që thoni ju rrezon këtë vendim gjykate. Nuk mund të hyjë dot një gjykatë administrative në vendimarrje të organeve kolegjale të kuvendit. Por demokratët insistuan se vendimi për përjashtimin e tyre ishte politik me urdhër të kryeministrit. Silloja përcaktonte politikat, ndërsa nafia si urdhëronte shoku Sillo, nuk ishte drejt as mendonte vetëm të zbatonte urdhrat. I ke pak të vjetruara këto metaforat edhe krahasimet, i ke edhe pak socrealiste, po nuk ka problem, mua më kishe munguar në këtë foltore. Nga Zmend Bardhi su mjaftua vetëm me kryeparlamentaren, por në replika u përfshi edhe me ministrin e brendshëm, teksa gjatë seancës u njohë edhe me vendimin e spakut, për të mos nisur hetimet pas referimit të policisë së shtetit për 23 deputetët që do gjen karriget në oborin e kuvendit. Pra nuk kanë gjykatat punë me çfarë bëni ju, ndërsa policia ka punë çfarë bëjnë deputetët e opozitës. Në pikpamjen e analizës psikokriminale që unë kam për shkak të detyrës, ti hynë të njerëzit recidivist për sëritës gënjeshtare. E dyta, turma që drejtohej nga ty, po sillej drejt institucioneve kushtetuese, policia ishte në detyrë dhe mbrojti kuvendin. Kaq mjaftoi që Bardhi të shpërthente në akuza. Turm, je ti edhe çeta e dutve që tretheton ty, duke përfshirë dhe të të vlla, që do marri në qafë veten edhe Belinda Ballukun bashkë me të, do ta mësosh shumë shpejt, që është një hajdut atje në OSHE, që vjell paratë e qytetarëve dhe të energjisë elektrike të qytetarëve. Zdyti, nuk e dinë lexove SMS-n që të kishte dërguar Edi Rama apo SMS-n që të kishin dërguar banda e troplimëve Durrësit, ushtari i cilës je ti, zot Rote. Më të revoltuarit nga radhët e opozitës ishin Nallbati e Sula, teksa ky fundit me pranga në duar dhe uniform të të burgosurit. Pasi ndau disa fletushka, veshin e tij ia lanë në tryezë ministrit të drejtësisë, duke e ftuar që të bëjë tenderin e radhës. Siç bëri tendri me 350 euro kapele, bëni më një tender edhe për burgosit vishet shkete me një Hugo Boss. Edhe këto i vole prap, o mos u ngopshi e ju zënim fytin. Akuzat ndaj Spiropalit dhe ministrit të brendshëm u pasuan nga ato për kreun e shtetit. Edhe vjen bë fushat në lushin aty si me qen kryetar partie. Vjen në përballagat opa me defe me kitar gjithë ditën vazhdo. Respekt për presidentin e Republikës, ju lutem më lejo. Të ndal përfshirjen e ambasadorëve të Republikës së Shqipërisë në fushat zgjellore të Partisë Socialiste. E kanë të ndaluar me ligj. Presidenti i Republikës qëndroi larg fushatës zgjellore e të mos shitet për dy leje ndërtimi, për ndërtuar dy vila për dy djemtë të tij. Gjatë seancës plenare, Bardhi u përfshi në replika edhe me deputetin socialist Eduard Shalsi.